Do shkojmë në këto momente një lidhje të drejt për drejt me gazetarin Ergjys Kavajaj, pikërisht a i ndodhet tek hoteli Gocaj. Ergjys, të përshëndes. Po, përshëndetje, besoj imi njohur gjithë me deklaratën e shtetasit Pjetër Gocaj, babai i dy viktimave të kësaj ngjarje tragjike, cila është regjistruar gjatë mesnatës në Velipoj, pikërisht prapa krave të mi në hotel Gocaj. Këtu ka ndodhur e gjithë skena e krimit, ku janë qëlluar marrë bizjarri, katër shtetas, cilët kanë humbur jetën, ndërkohë që dy të tjerë ndodhen për mjekim më të specializuar. Dy të plagosurit janë dërguar në Spitalin e Traumës në kryeqytet për shkak plagëve të marra, njëri në këmbë dhe tjetri në dorë, dhe janë dërguar drejt kryeqytetit për mjekim më të specializuar. Megjithatë, dëshmia e teatrit tregon më së miri ato çfarë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme, pikërisht pranë hotel Gocaj në qendër të plazhit të Velipojës, kur familja Ferracaku, me cilve shtetasi Kujtim Ferracaku, së bashku me vllajën e tij Hasan Ferracaku dhe nipin 17 vjeçarin, kanë mbritur pikërisht pranë këtij hoteli për të sqaruar sa i takon shezllonëve dhe zënjes së hapësirës së plazhit në Velipoj. Aty kanë nisur faktikisht më pas janë dëgjuar krisma të armëve, ku pas debateve ka pasur edhe shkëmbim zjarri. Armë zjarri, pistolet, por edhe kalashnikov janë gjetur gëzhojat në vendin e ngjarjes nga ana e grupit e dimor të policisë së Shkodrës, të cilët po vjojnë hetimet për zbardhjen e plotë dhe dokumentimin e kësaj ngjarje të rëndë, e cila është regjistruar në Velipoj. Në dëshminë e tij, shtetasi Pjetër Gocaj, përveç trishtimit për humbjen e dy djemve të tij, tregon edhe ato çfarë po ndodh për shkak të ndarjes së shezlloneve dhe të hapësirës rënore në plazhin e Velipojës. Ai ka tregatuar që kjo është një situatë që është krijuar për shkak të shezlloneve në Velipoj, duke përforcuar edhe versionin e policisë së Shkodrës sa i takon kësaj ngjarje. Kjo që ka ndodhur mos i ndodh asnjëriu, është shprehur Pjetër Gocaj në intervistën dhënë për mediat në këtë ngjarje tragjike që është regjistruar. Ndërkohë që mes viktimave të kësaj ngjarje është edhe 20 vjeçar, i cili dje kishte nisur punën si kamarier në hotel Gocaj në plazhin e Velipojës. Do të ishte dita e parë punës, por edhe dita e fundit e jetës së 20 vjeçarit, që ka bën akoma më tragjike këtë ngjarje të rëndë që është regjistruar në plazhin e Velipojës. Ergjys, ne sapo ndoqëm edhe deklaratën e babait të familjes Gocaj, Pjetër Gocaj, i cili tha se nuk kam patur konflikte të mëparshme me familjen Ferracaku. Por ndërkohë, çfarë masash janë marrë nga institucionet përkatëse, sepse bizneset e tyre ndodhen shumë pranë njëri tjetrit, rreth 50 metra larg. Kjo mund të bëjë që të precipitojë edhe në ngjarje të ngjashme si kjo e sotmja. Faktikisht nuk është se jemi në kushtet e hasmërisë apo të konfliktit hapur mes dy familjeve. Besoj që do të respektohen ritet e mortit, paktën sa i takon kësaj ngjarje, aq më tepër kur vetë Pjetër Gocaj u shpreh që ai ka pasur miqësi me familjen Ferracaku, duke pasur parasysh që distanca mes hoteleve shumë e afërt, nuk është se kanë pasur konflikte më përpara. Konflikti ka nisur vetëm gjatë këtij viti, megjithatë me afërsi të hotel Gocaj ka qenë vendosur një automjet i policisë për të ruajtur sadopak sigurinë, dhe jemi ende pa u bërë 24 orë nga ngjarja e mbrëmshme, dhe normalisht vijon të ngelet një skenë krimi dhe mund të ketë sërish oficer të krimeve të policisë së Shkodrës, cilët mund të mrinë vendin e ngjarjes për të marrë të tjera dëshmitë, të marrë të tjera pyetje. Janë shoqëruar familjarë të dy familjeve për të mësuar diçka më tepër sa i takon hetimeve, të cilat do të zbardhin edhe këtë ngjarje të rëndë, por që ato kanë thënë po të njëjta gjëra, që të njëjtën gjë është edhe ajo çfarë duhet evidentuar në këtë ngjarje, është fakti që versioni i policisë së Shkodrës i dhënë mbrëm nga drejtori i policisë së Qarkut, ku debati ka nisur për shezllonat, ngelet pista kryesore e hetimit, e përforcuar edhe nga dëshmitë e familjarëve dhe dëshmitarëve në vendin e ngjarjes. Ergjys, ti ndodhesh pikërisht në vendin e ngjarjes në Velipoj. Nga kjo ngjarje, turistët si ndjehen? A janë të shqetësuar?
Faktikisht ne që në mëngjes kemi parë pushues të cilët po largoheshin nga hoteli, kryesisht nga hoteli ku ka ndodhur ngjarja, por edhe pushues të tjerë të cilët janë shprehur të pasigurt për situatën e krijuar. Kujtojmë që krisma e armëve me 4 viktima krijoi një situatë pasigurie në plazhin e Velipojës. Kujtojmë kemi vetëm pak ditë nga anisja e sezonit turistik dhe kjo mund të ndikojë negativisht edhe mbarvajtjen e këtij sezoni turistik në plazhin e Velipojës, pavarësisht se mbrëm në Velipojë kanë qenë forcat shumta policisë, forca rënëat, FNSH-s, komisariatet e policisë së Shkodrës, kjo ndoshta për treguar edhe një lloj gatishmërie dhe prezencë të policisë në zonën e Velipojës, ndërkohë që edhe gjatë ditës së sotme segmenti nga Shkodra në drejtim Velipojës ka qenë përfshirë me patrulla të policisë, ndoshta për treguar edhe ekzistencën e forcave të policisë dhe për të thënë që kjo është thjesht një ngjarje izoluar dhe nuk ka lidhje me rritjen dhe pasigurinë në plazhin e Velipojës. Megjithatë, pushuesit janë të trembur, janë të shokuar nga ajo çfarë ka ndodhur. Një pjesë e mirë e tyre, duke pasur parasysh që vinin prej vitesh në Velipojë, kanë njohur edhe viktimat, çka bën edhe më të rëndë edhe për vetë pushuesit ato çfarë ka ndodhur, por megjithatë ajo çfarë ngelet për të parë se si do të vijojë mëtej sezoni turistik në plazhin e Velipojës. Po situata mes operatorëve turistik në këtë zonë Ergys si është? Pas arje, duhet të thënë që sa i takon jo operatorëve turistik, por problematika e ndarjes së shezlloneve gjatë këtij viti po kthehet në një problem tetë të rëndë për operatorët turistik. Kujtojmë që nga agjencia kombëtare Bregdetit gjatë këtij viti është dhënë vetëm një leje për shfrytëzimin e hapësirës rënore në plazhin e Velipojës, pavarësisht se janë rreth 10 aplikime të cilat janë bërë pranë kësaj agjencie dhe kanë kaluar fazën e parë, ende nuk janë pajisur me leje, çka ka krijuar ndoshta edhe këtë konflikt që kemi parë mbrëmjen e djeshme apo pasditën e djeshme dhe që precipitoi në vrasjen e 4 personave. Mos ndarja e hapësirës rënore dhe ndarja e shezlloneve mbaz të ligjit, prioriteteve dhe rregullores së agjencisë kombëtare të Bregdetit ka krijuar këto konflikte pasi biznesit kanë vendosur shezllonet aty ku kanë qenë një vit më parë apo përpara hotelit tyre, por duke i rënë ndesh edhe bizneseve tjera. Çka ka sjell edhe një lloj konflikti dhe përplasje mes bizneseve për çështjen e hapësirës apo zënjes së hapësirës së lejuar për vendosjen e shezlloneve në plazhin e Velipojës. Është ndoshta ndryshe nga çdo vit tjetër, ky vit po vonohen së tepërmi dhënia e lejeve për shfrytëzimin e hapësirës rënore në plazhin e Velipojës. Kjo ndoshta për shkak edhe të situatës pandemisë, rregullave të tjera specifike të cilat janë vendosur, por ndoshta edhe neglizhencës dhe burokracive të cilat janë krijuar nga institucionet respektive. Ergys, të falenderoj për të gjitha informacionet e detajuara që përcollen në lidhje me këtë ngjarje të rëndë ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në Velipojë. Ne do kemi sërish lidhje të tjera gjatë ditës. Faleminderit ju.